çka kërkoj unë si fëmijë? Për dhurat, ishte që babait mos t'i dal djalli nga trupi, sikur një natë mos kishte mundur të flija, pa ju lutur Zotit që mos më ndodhte ndonjë gjë e keqe për nënën. Përshëndetje faqës. Faqës ku çdo histori flitet për lëndime, dashuri apo tradhti. Ka edhe nga ato që të dhem shpirti, sepse je femër, të vret heshtja sepse linde femër. Jam një vajzë 27 vjeqe nga Shqipëria, e martuare me fëmi. Tek sa rritë është shikoja maltretime tek nëna ime, nga kush do thoni jo. Nga i që duaj të ishte shtylla e shtëpis, nga i që vajzat e duan shumë. Kështu të gjëja shoqet e mija tek sa thonin, por unë sot nuk e quaj dot baba. Kur isha e vogël isha mësuar me idenë që kështu ishte dhe kështu duhet vazhdonte, por jo nuk është kështu. Duhet të kthehesh në egërsirë, në botën maksiliste, ku edhe shkolla s'mu lejua, sepse isha vajzë dhe do bia prej ndonjë mashtrimi. Nuk kishte natë që lusja Zotin që ajtë të mos pinte dhe të vinte të ushtronte të maltretim tek ne. Nuk kishte natë që u përballja me djaj të ndryshëm që dilnin nga ajë. Po këtë se kupton ju me shkujtë dashur, që një fëmijë struket në atë cep, po edhe shpirti asojt kurët për të përballuar jetën. Këtë nuk e dini, që përballja me këto djaj, lën pasoja tek një fëmijë të përjetshme. Pse kur mund t'jetosh i lumtur pa maltretime, pa gjak terror, por me mirësi dhe lumturi. E dini çfarë dëshire shpreh çdo herë. E dini ju burra me kokën lartë që quani vetëm baballor. Ju nuk e dini, sepse dëshira një fëmije 9 vjeç ka qenë mos t'i vdiste mami, mos t'i vdesnin motrat nga një çifte, e dalin nga ferri, nga skundi. E dini që dëshira një fëmije ishte të flinte gjumë dhe jo të rrinte zgjuar, të hutonte babain e saj, mos zgjuante mamin e saj. Ku gjuaj që t'ktheheshin në gjakë e ulërima, në klithma, shpirtit të një femre. Për çfarë të ishte gjithë kjo? Për çfarë? Që pse tha nëna jote kështu? Pse s'më ka bërë bukën gati? Pse po qonë vajza e vogël? Apo pse nuk u ngrite kur të thashon? Jo. E gjitha ishte se djallin e kishte me vete çdo natë, ku pas çdo gota apo shishje numrohen dhe goditjet e grushtat, apo të them shqelmat. Çka kërkoja unë si fëmijë? Për dhurat, ishte që babait mos t'i dal djallin nga trupi, sikur një natë mos kishte mundur të flija, pa ju lutur Zotit që mos më ndodhte ndonjë gjë e keqe për nënën. Unë fëmijëri nuk kisha prej kujt, unë vetë vetën nuk e formova dot prej cilit, unë në jetë nuk dola dot. Unë edhe tani strukem e të kurrëm në çdo situatë ku zëri ngrihet prej kujt. Unë nuk jetova dhe nuk po frymoj dot prej teje Zotri, që të gjithë po të quajmë bab, por unë smundem dot më.